19 tetori është dita e lumturimit e Nën Terezës. Nën Tereza e pagëzuar me emrin Agnese Gonte Bojaxhi, u lindë një familje shqiptare në Shkup në vitin 1910 dhe ndërroi jetë në vitin 1997. Pa kaluar as 2 vjet nga vdekja e shenjtores, Papa Gjon Pali i dytë lejoi të fillonte procedura e kanonizimit. Më 20 dhjetor 2002 u miratua dekreti për mrekullitë e shenjtores. Data e zhvillimit të ceremonisë së lumturimit të Nën Terezës u vendos që të ishte 19 tetori i vitit 2003. Ky vendim i Papa Gjon Pali II erdhi më njëherë pas aprovimit nga Kongregacioni i Selisë së Shenjtë për çështjet të shenjtërimit. Nën Tereza ka shëruar një grua indiane e cila quhej Monica Bersa, që vuante nga një tumor. Për punë pamirësie, Nën Terezës i janë akorduar shumë çmime, duke filluar që nga çmimi indian Padmashari në vitin 1962 dhe deri tek çmimi Nobel për paqen në vitin 1979. Nën Tereza, të rjetën e saj ja kushtoi të varfërve dhe njerëzve në nevoj, derisa ndërroi jetë më 5 shtator 97. Më 4 shtator 2016, u bë edhe shenjtërimi i Nën Terezës. Sot, në ditën e lumturimit të Nën Terezës, në të gjithë Shqipërinë, do të ketë aktivitete të shumta. Ndërkohë që manifestimit nuk do t'i mungojnë dhe komunitetet shqiptare në Amerikë, Kanada e më gjerë.